Romani Historik, bitte der Lavdisos Romani, vetam Historik i Lufta Sicilio Shkruan nga Dora e Pare autorit, i cili ishte pjesëmarrës i luftës dhe e dha një kontribut jashtëzakonisht të madh që nga fillimi dhe në fund të luftës. Ky roman është i shkruar në formë artistike dhe e kthen lexuesin në kohën e fillimit të luftës dhe lexuesi pastaj bashkëjeton me personazhet që nga fillimi dhe në fund të luftës. Për nga rëndësia e tij është jashtëzakonisht interesant dhe e tregon pjesën më të lavdishme të luftës lirimtare në Kosovë.